Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Pyetja që po bën lëm gjithë rjetin, çfarë mesazhi shkruaj të 2000 lekëshi që Romeo i la Donaldit? Çfarë ndodhi kur vëllezrit po zhvisheshin? Gjatë spektaklit të dieshëm të Big Brother VIP, takimi i Romeos me vëllain e tij Binjak emocionoi të gjithë. Gjithashtu Romeo zëvendësoi për pak kohë Donaldin dhe kjo zgjati shumë pak pasi banorët e kuptuan që nuk ishte Donaldi. Ajo që më së shumti ra në sy është fakti që aktori mori 2000 lekëshin nga Romeo dhe të gjithë mendojnë se atje ka patur një mesazh nga ana e Romeos. Kjo është edhe pyetja që po bëhet më së shumti në rrjet. Çfarë kishte shkruar te 2000 lekëshi dhe çfarë shenje kërkonte Donaldi kur po zhvisheshin? Duke thënë her pas here, a ka ndonjë shenjë për mua nga jashtë? Për çfarë kishte? Janë pyetjet që më së shumti janë drejtuar Romeos, por ende nuk është marrë një përgjigje konkrete.